Man fundardhëm edhe në patok. Pak vonë, filloj me përëndu edhe këtu. Po, edhe përëndimi, edhe lindja, edhe gjatë ditës, kë ven e ka jeshin e vetë. Se po insistoj me ardhë në lagun të patokot është se më ka ra me ardhë disa herë. Kjo për arsye se kë ven ta jep një qëtësit papar edhe e shion edhe natyren, edhe ushqimin tradicional, sidomos peshkun. E, peshku për mu është ushqimi jem i preferu. Përshëndetje, zonja Nadire. Mirëse. Mirë se ju gjeta. Si ka lut? Mirë po ju. A jeni mirë? Si e? Mirë, faleminderit. Jo? Si e me shëndet, mirë. Me shëndet, mirë. Shumë mirë. Juve? Mirë. Puna, mirë? Mirë. Vendin, si gjithmonë. Si gjithmonë, mirë. Vend spektakolar. Mirë. Okej, okay, na erdhëm pak me hunger book. Mirë se. Po zakonisht jam marrë me pare, sot jam marrë pa pare. Nuk jam parët, gjithë shka. As janë. Vetëm shnedja dhe të keni sukses i një tri. Faleminderit. Me shëndet mirë? Mirë, mirë. Pensioniste po mirë. Pani, ako ma mirë. Të, të peshku, po? Kakos, levrek, qefull, cumër, gjuz, merluc, barbun, gjall. Ku krejt ka kanë. Krejt. Hajtë cilin e keni specialitet ma shumë? Atë jo bëj një mikse që t'i shion një gjithë. Po, bënë. Kjo është kakalici. Po, ue. Falim dhe. Për ndryshe, laguna Patokët është veç 15 minuta larg Laçit, 2 ore 45 larg Prishtinës. Djali prapa kamerës dhe dronit. Merluc, barbon, ka qafër levrekut edhe gjunës. Erdh peshku, tunk. Kujdes, pamjet në vazhdim janë shqetësuese për veshin dhe për syrin, sepse tash do të shihni një tërpian pas peshkut. Faleminderit të një herë, e kom shiju në maksimum, mdoket kom hongër ashtu, që tojnë anasit tërpia. Ushime tradicionale. Po, sa po ha? Shumë bia, gjitha nga patohu janë, origina, ju bëft mirë se janë me dëvërtet ushime të mirë. Sa po ka turista? Ka plot. Një gjoj, jo vetëm të Kosovës, që gjithë vinë këtu, e frekuentojnë peshkun, po ka polak shumë, qek, skocez, nga gjitha shtetet, gjerman, italian, shumë, turista ka shumë. Që shqy bën kjo mundi, kur e din që është të njohë dhe veni në barë botën? Një gjë, është shumë të nejsi, dhe unë duke sigur komunikoj me ta, me të tanë. Edhe pa, pëse se dje zaun gjuhën polake, ose skocis ose gjerman dhe italian të hajtë se me italian pak i përstatna gjus. Flasim, po me gjumë tjera zdi, me shtetet tjera, po prap, merë në vesh. Dhe ata knaqen. Te Patoku Park, ju i një pronarja. Po. Sa ka qenë e fështirë për juve me ngritin kam këtë restorant? Një gjë, gjithë shka ngrin pasioni. Dëshira për të shërbyve njerëzve.
Dhe dëshira më e madhe është kur njerëzit dalin, përshnesin me shumë dashuri, edhe e kupton se janë shumë të kënaqur. Kanë hapur një ushqim të mirë, dhe se një lodhje. Mm-hmm. Është shumë bukur. Edhe qysh u kanë jeta atëherë? Një gjë është, kanë shumë, të jesh mësues fizikulturë është bukur. Dhe unë isha nga shkolla, punojshë këtu dhe në darkë vonë. Edhe se një gjë isha lodhjen. Bëjshë mësim atje, isha punojshë këtu. Ashtë një gjë, kur ka knajsi puna, s'ka lodhje. Mm-hmm. Asiherë. Edhe në shkollë ishte bukur se je pjarë sport. Edhe këtu ishte bukur se ju shërbeshe njerëzve dhe njerëzit delqin për dere, të përshneqin, takojshin, fliqen me ta, ishin shumë të knaqun. Edhe... Knaqësia nej, knaqësi knej. Trojezave tradicionale është dhe shpeshu, apo? Ka frutat e ditit, disa lloje peshkut ka, ka tava, mm-hmm, që e fikin full, ka ushqime, ka plot, që gatuj, këto ishin matë qasit. Po, po sa në avish ju e ardhëm ashtu. Jo, po, dhe unë shpejtova se dhe në i meze qasit. Mm-hmm. Jo, kesh, kur shumë mirë. Kur dinjerën tjetër do zjerojnë. A po? Do të zjerojnë të ditë, për një shumë. Ju faleminderit. Viziten, mirë ardhje herën tjetër. Ju mirë gjithmonë, presim. Gjithmonë, kjo qetësia që ta jep laguna pa tokët, është e nevojshme për neve që jena të jetu në kaos qyteteve të mëdhaja. Ajto, Homer, ti mo. Me rëkse, që si farë bu kalamojt? A, është bukën e kalamojt, ha? He? Kështu menu peshqet, a nartin bedimrit. Jera. Ku jam e nes? Jena ambasador. Ambasador i kujt jam? Ambasador i Kosovës në latësht? Që që di me bo?